Përshëndetje fëmijë të dashur, mirë se po takohemi përsëri. Fillimisht, urime është të më dhjetë shkurte. Për vjetorin e pavarësisë e Kosovës. Edhe nga ona nisa urime pavarësia Kosovës. Dhe për këtë ditë, do të ndjekëm një program të përgatitur nga shkolla në Bonn, e cila mban emrin 17 shkurte. Por fillimisht do t'ju tregojmë disa informacione për Kosovën, shtetin tonë të bukur. Atëherë, fëmiju, duhet ta dini se Kosova është bërë shtet me 17 shkurt 2008-ën. Unë besoj se të gjithë e dini. Edhe unë mendoj ashtu Anisa, por thjesht është datë simbolike që duhet të kujtohet gjithmonë. Për shkak të festës së 17 shkurtit edhe ne jemi kombinuar me veshjet e flamurit. Edhe diçka që duhet përmendet është se Kosova në vitin 1991 u shpall shteti pavarër, por për shkak të rrethonave nuk arriti ta gëzojë pavarësinë. E këtë mendoj se disa nuk e dinë. Qenë ka diçka re për mua Anisa. Atëherë, kryeqyteti i Kosovës është Prishtina, sepse në qendër të vendit ka numër më të madh të banorëve. Është vendi i tregtisë, shumë gjërat e tjera kanë bërë që ky qytet të jetë kryeqyteti i vendit tonë. Kurse qyteti i dytë më i madh në Kosovë është Prizreni. Prizreni ka vlerë shumë të madhe, sepse njihet si vend historik i kombit shqiptar. Në përgjithësi Kosova ka 7 rajone dhe 38 komuna. Kur po flasim për territor të Kosovës, dhe një gjë që duhet ta dini ju fëmijë. Kosova është rinë në Evropën juglindore, në qendër të Ballkanit, në qendër të gadishullit balkanik. Dhe kufizohet me Shqipërinë, Maqedoninë, Serbinë dhe Malin e Zi. Dhe Kosova, si të gjithë qytetet e tjera, ka flamurin e vetë. Flamuri i Kosovës ka hartën e Kosovës, siç po e shihni te veshja e Anisës. Gjashtë yjet janë me ngjyrë të bardhë dhe sipërfaqja tjetër është ngjyrë me të kaltërt. Gjashtë yjet lart hartës simbolizojnë grupimet etnike kryesore të Kosovës. E grupimet kryesore etnike janë shqiptarët, serbët, turqit, goranët, ramët, shpesh të grupuar me ashkalit dhe egjiptianët, po ashtu nuk mungojnë edhe bosnjakët. Por këto ju e ndonjëherë nën kuptojnë edhe territorat ku ka popullsi shqiptare, si që Shqipëria, Greqia, Kosova, Macedonia, Mali Zi dhe Serbia. E një diçka që e karakterizon festën e 17 shkurtër është Newborn, monumenti që u promovua me 17 shkurt në vitin 2008 në Prishtinë u krijua nga fisnik Ismaili. Fjala Newborn është në gjuhën angleze, por ka një kuptim shumë të veçantë. Kjo fjalë në shqip do të thotë rilindje, pra nuk kupton datëlindjen e Kosovës. Është e lartë 3 metra dhe e gjatë 24 metra. Ka peshë 9 tonë dhe a mund të imaginoni se është ndërtuar vetëm për 10 ditë. Dhe më rëndësishmja është se çdo 17 shkurt ngjyrosen këto shkronja. Shembulli këtë vetë të gjitha shkronja do të janë të ngjyrosura me figura të grave. Është shumë interesante sepse çdo vit ka lloje të figurave të ndryshme atje. Atëherë me që këtë ishën disa nga informacionet që duhet të dini jo për vendin tonë. E tani, ashtu si që të reguam, do të ndjekni programin e përgatitur nga shkolla 17 shkurti për nder të ditës së pavarësisë. Edhe një herë nga unë Cirila dhe Blini, urime pavarësia Kosovës. Dhe mos arrejnë në shikoni në urorin dhe në ditët e zakonshme. Po ashtu mund të në shikoni në Facebook në faqen e TV Malisheva, po ashtu dhe në YouTube me të njëjtin emër. Dhe në vijim ju sjellim programin e përgatitur nga shkolla 17 shkurti. Mirë po të paqim! Pasus të vendin komunal, zotrin në mbërëtar, e se në krasnin që.
drejtoresha e arsimit, se unë jam arresh e astiqit, dhe ju përfarësimis të tjerë. Mirë se keni ardhur në festën tonë dhe tuaj. Sot shkolla shkatë në shkurni, ka ditë feste. Pas një rrëptimit gjatë, ne sot kremtojnë dy përvjetur. Festën e ditës shkollës dhe festën e shkollës pavarësisë të kubitës e zonës. Që me krenari, shkolla jonë parë këtë. Prandaj, urime dy festat, ditën e shkollës dhe pavarësinë e Republikës Kosovës. Ndoshë, zës, urime, dita shkollës, ju urojë dy festat, festën e pavarësisë 17 shkurtin, por edhe ditën e shkollës e cilën duhet të mburni dhe të mbani me krenari, ku vetëm me punë dhe me punë mund të festojt edhe të mbojt me ndirë këtë datë. Urime të gjithve, suksese në aprilë të mërë. Urime të gjithve, drejtore, duke filluar nga ju, të gjithë mësimanëve, në veçanti dhe një urimi për zamër, për gjithë fëmijët e kësoj shkolle, dhe lutem shumë që këta fëmijë të kjetë sukses e shëndet, e ky sukses i tyre në shërbej neve edhe në arsim cilësor, të shërbej malishives e kësoj shkolle në kulturë edukat, e të shërbej Republikës Kosovës në shtetë ndërtimin tonë. Urime dita e shkollës, urime dita e pavarësisë Kosovës. Që nga të uto e agroni shqitjen të min ku ka nërë gjopu i tyre e ndë publion e shpirt i tyre i qetë së pëshër ademin e hëmë zjashore. Tu shteruan sëtë për Zahir Pajazitin, Luan Radinaj e Muj Krasniqen. Tu bëzamra shkrumë behin për Abdi Berishën e Ibrahim Azrekën. Nën, gjoku i tyre nuk u tërë fëkët, ata sakrifikuan që në Kosovën e lirë po gëzojmë sëtë. Nënë, këta vdicën nga njetë për atëlejnë. Por nënë, hapi sytë dhe shiko që më ndodhë me njetë të gjallët që po jetin për bigë të lejnë. Nënë, sënë të vajton për bitë e du të vdekur, e unë po qaj gjithë të shtenë, së që qaj me bankës, Veronika, mori rrugën për mërgën. Popa se vrakoja me përhonin, betin hije në kujtesë. Nërë, të kujtoj dita pare shkollës, më përqollë mua, Idrizën, Andën, Erjonin, me qanta në dorë, me pjot gaz e hare. U shuaj gaz, nërë. Onë, si vajzëve të muar, e të koridorëve të shkollës. E ti, ti nuk bëtë zë. Kosovë dritë të lberi, sot në gjyra tu kanë zbi, të verë në Adriatiku shumë e dënte, kur pa të kajtën pas shiut, ërtoni në propat kënë dënte, e gjenë bebe zullante, si kur së të ernesit, liberta për të lindje e vesh të fësonin gjurjotës, që të gjanë të lberit. Babi, të lutem, këthëm nga mërgimi, nuk duhet të që jetën në dhe të huaj. Shok të doshër, e janë që së boshku t'i tregojmë botës, se ne jemi të lumë tërë këto, ne do të ndërtojmë me ndërë vendin tërë. Ja o këthe e në zemrës, një përsecilin qiptar, lukja e fundit e premjes dhe në agim, lukja e parë. Sot, nga të jemi në botë, ne po jetojmë e ty, fjallën nuk disë që thët, lotis në thonë në sy, fushën punuar nga zia, kallër në flokë shtëpi, zogi feniksit liria, pretërin gjallën një dit. Presim dhe ne, zemër ngrirë, që bëhet, zdo bëhet atje, nën, që
që rritë e martirë, betë e martirë e mbëdhe. Ishi një herë gjash vëlezër që vendosën të shkonin për në peshkim. Ata shkuar në lëmë dhe zunë në vendet të mira për në të peshkuar. Mund të të ullu në këtë barë, mund të të rimpi këtë drosa, mund të të rimpi këtë kukë, mund të të ullu në poshtë e më, mund të të gjithë rimpi këtë urë, mund të të ullu në bërë. Dhe kështu më se cili vëllo, peshkonte në vendin që kishte zgjedhur vetë. Se cili për i tyre po t'i falë, sunë në shumë peshqë, por kërë i rëdi koha për të këthyrë ato që të sua. Ne kemi qënduar afër lumit, rrët lumit, që i për lumit, ndoshta njërë për një shkallën nuj dhe është mbitur, unë duhet t'i numraj vëlezhit për t'a parë nëse jemi gjashën doshën njërë. Të kënë të hortit, më sërbyt të do njëri për nesh e të mërshme. Edhe i gjithashtu filloj të numërante, por dhe ti dollën 5. Po kështu edhe dhe lejzrit e tjera ta vraponin rrethe rotur duke për titër. Se cilin nga vëlezit numërot e vetën 5 vëlezër, kur pa prit mas afroj një vajz. Vajza po peshkon të aty ofër, por e nuk ishte ko për as një pesh. Qka ka ndodhë, ju keni ka për që këta pesh, pse jeni të mërzitër? Sepse ne erëm të gjash për të bashkuar edhe tani ne jemi 5, njerë nga vëdhezi tonë është mërtur në lëmë. Nga nëzërë këte? Ka, të të tregoj unë, 1, 2, 3, 4, 5. Vajza këthe u kukën prapa për të fshirë busjeshe dhe pas ta u tha vëlezërve. Unë besoj që mund t'ju t'i majtë ta që i vëllajnë e humbër, kur së nga i dërën e se cilit ju do të në mëroni. Ajo ishtë në kondohen se cilit vëlla, se cilit shikon të vozën tek ishtë në ngon të dorën. 1, 2, 3, 4, 5. Qash vëlezrit pa njëri të hapitur. Ata filluan t'i gjuan njëri tjetrin pas shpinës, më pas u kryen nga vajza. Përdora, ja të ke këtë gjithë me që tani asti e në ku të tash përbrejnë të të mje që në bëti, nga që të vëllon e humër. Kështu vajza muri peshqi dhe u lërgua, qash vëlezrit peshkator dhe budalenje u kthyen në shtëpi të luftur për pas një pesh. E kusove ina, sa shumë që të dua, ti ven në zili ti i nën për mua. Të dua kusove, më të bugri një emër, të dua me shpirë, të dua me zimër. Po drive toka, qili kushtar, nëna për fëmijët e soj vajtar, vajtar për gjokon e të shtrejtës liri, që sot po valar një femur i rio. Sot erdi një laj, si i berë në gjyra, kur nënës nga gëzimi, po e shëndrit fëtyra. Ajo ndihet krenare për bijet e soj, që liri në krastyre shumë njerëz. Shtatë me shkurti, feste pukur njerë, ne vi festoj, është shtatë me shkurti dit, që nuk ka rotare e gizim, ka i për kujtën të shmërët, që për lirin rëm të shmërët, liftuar për të sin lirin, nësët po festojnë feste pavarësi. Ishim të rëbëruar, nga shkollat të larguar, nga punat të dëbuar, në mungon të drejta për të jetuar. Shumë tri madhe djetar, i gjithë populli kosovar, bashkë me meqë ndërkomtar, e dëbuam këtë armik barbar. Erdi ditë e pavarësisë,
tani jemi të lirë, ama nërë nga trimat të lirisë, Kosovën të bëjmë shtetin më të mirë. Por i nderuar është edhe ai që i ka dhënë jetë atë dheut.
Zhe trupin jo mi përpir nga dhe jo ka forcuar rënjit e të modes Kosovë. Të ratalot të orë të nënave që kanë derdur kanë uitur Kosovën. Kosovën e kemi lorë me gjake me ljotë, andaj ne sot jetojmë të lirë. Krenuhemi dhe nderojmë tërburat e Kosovës që edhe sot e ruajmë nga qiellë. Nëse ne guxojmë të themi se jemi shqiptarë, është e tëra nga ta, nga ta që na sollën jetë. Thank you.
e pa drejtësi, kaloj kjo Kosova ime gjatë rrugës për pavarësi. Vite, vite të tëra, trima për linë luftuan, dite, dite të tëra, në e ma gjatuan. Sa shajtë, sa qmuar është kjo dite, sa me balë e rrasin Kosova Republik. Thank you.
Në përmendje merrim mund të e shkollën. Erdi dita e gëzimit, erdi dita e qlirimit. O, sa shumë kemi prit, që të arrit ju dit. Shumë në në qarë, shumë fëmi kërkojnë baban. Gjahë ujtri ma zërë dhe kët, sot në lirin që kemi sot. Shtatë në shkurti, dita e liris, kjo është dit e pavarësis. Këtë dit më do të varoj, të shmore të ndo t'i kutoj. Shtatë në shkurti, erdi dita e gëzimit, erdi dita e qlirimit. O, sa shumë kemi prit, që të arrit kjo dit. Shumë në në qarë, shumë fëmi kërkojnë baban. Gjahë ujtri ma zërë dhe kët, sot në lirin që kemi sot. Pavarësia dit.